Pasha Allahun ndjejmë dhimbje, na vjen keq kur e shohim dikand e njohim, e kemi të afërt, e duam, nuk falet. Hajde o vlla falu. Hajde 5 minuta, bjeri në sexhde Allahut azza wa jall, se nuk hum prej dunjas asgjë. Përkundrazi, Allahu do t'jep të mira edhe në dunja edhe në ahiret. Hajde falu, të vjen keq. Nëse nuk vjen keq edhe ti i cili falesh, edhe ti ki problem. Unë falem, elhamdulillah. Ti falesh, vllau jot a falet, prindi jot a falet, valla jo. Evladi jot a falet, valla jo. A e ki dert, a e ki gajle, a je mërzit ndonjëherë, a ke bo dua në këtë Ramazan, për çdo ditë para iftarit, me lut Allahun. Që Allahu ta udhëzon filanin dhe ta udhëzon filanin, Të fillon të falet, mos të vdes, mos të shkon te Allahu pa namaz. Hajde o vlla falu. Hajde 5 minuta, bjeri në sexhde Allahut azza wa jall. Hajde o vlla falu.